parku Magjepsës dhe kombëtari Valbonës nafton drejt kondicionerit alpin në kaskadat e Drinit. Përveç freskive malore, në mira metra lartësi, tropoja ofron një tjetër fush pamje në trevën e Begat të Luzhës. Miqtë të cilët ngjiten nga mbar Evropa në natyrën alpine me makina të rally apo motorat Harley Davidson, nuk harrojnë të ndalen në fshatin Luzhë në tyrben e dervishit të njohur si shendi i tropojës. Tropoja ofron shumë nga ana turistike, kulturore, natyrore, një vend i Begat me njerëz të mrekullueshëm. Tyrbja e Shkëndijës është një nga vendet e shenjta, tre vendet më të shenjta nëse mund t'i klasifikojmë kështu të Shqipërisë edhe të Evropës, një vend peligrinazhi ku njerëzit dalin dhe gjejnë zgjidhje për hallet e problemet e tyre. Kulumina e Valbonës, fshati i Valbonës është një nga perlat mrekullitë natyrore shqiptare edhe evropiane që njerëzit që vijnë nga jo vetëm nga Evropa, po vijnë nga Amerika, kalojnë momente pushimi verore, relaksi, knajsie, ku gjenë shërbimet, edhe me Kosovë, po edhe me bukuritë natyrore të knajshme edhe. Sidomos për ju dhe verës, shoqërohet edhe me një bimësi, me një florë të shumët, me lule nga matë nërëshme, të cilat jo vetëm që paraqesin një bukuri nga ana fizike, aroma e tyre, por janë edhe kurative, që shumë prej këtyre, populli i mbledh për të shëruar smundje të ndryshme fizike në trupin e njerëzit. Po Luzha është një fshat i veçuar edhe nga ana natyrore, nga ana fiziko-gjeografike, nga fshatet e tjerë, është një fshat që Zoti e ka bërë mrekulli edhe nga ana natyrore. Dhe në këtë fshat ku lindi dhe dervishi është ndërtuar tyrbja e dervishit të Luzhës në vitin 91 dhe një besimtarët që shkojnë aty gjajnë qetësi, gjajnë knajsi, gjajnë preje dhe njëkohësisht kanë tembullin e Zotit ku i luten Zotit për hallet, për problemet që kanë dhe ndjehen mjaft lumtur, mjaft kënaqur pasi kryen një peligrinazh dhe një vizitë aty në bazë të Luzhës. Mrekullitë e Baba Dervishit që njihet si ati shpirtëror i mbar banorëve të Veriut për nga bamirësit rikujtohen në muajin e ditëlindjes së tij 108 vjetorit që njihet si një ditë peregrinazhi për mbar banorët e malësive të Gjakovës. Dervish Luzha ka pas të dhënën nga natyra, nga fuqia e Allahut për bamirësi. Ai ka qenë parashikues, ka qenë shëruesi smundjeve më të rrezikshme të jetës. Por pririn kryesore në jetën e tij e ka pas për zhvillimin e bujqësisë dhe gjithnjë na thoshte punoni për 500 vjet dhe mendoni për 1 minutë. Pra as ishte kuptimi me punuar për me përgatit, me dhënë bukë, ushqim dhe mirëqenie materiale njerëzisë. Kurse mendoni për 1 minutë ishte fjala për me mendua për minutën e fundit të jetës, pa qëllimi me mbyll me faqe të bardhë.